Atëherë, përshëndetje, jemi në këtë atmosferë aq të bukur këtu në Odonë në Pogradecin. Është viti i dytë që organizohet, por për agjencinë është hera e parë që është prezente, pasi për vitin e dytë u desh të kishte risi, të kishte më shumë aktivitet dhe më shumë pjesëmarrje. Dhe këtë bashkërisht me agjencinë tonë të Bregetikut po mundohemi që të bashkojmë forcat dhe të japim aktivitete të plota për gjithë familjat. Ka aktivitete për baballarët, për mamat, për motrat, për vëllezrit dhe pika kulminante është gara e bebave nga 6 muaj në 24 muaj. Pika e fortë dhe vlen për të përmendur është ndërgjegjësimi dhe edukata që po ju japim fëmijëve që në hapat e parë të merreni me sport sepse bën mirë për shëndetin. Kemi menduar që këtë vit të jetë në 3 ditë pikërisht për të qënë sa më afër me aktivitetet të ndryshme, duke qënë edhe me lojra që kanë të bënë me mendjen, duke qënë duke folur për ushimin, duke folur për shëndetin e përgjithësi, për sportin, dhe duke qënë si piknisje e maratonës e madhe që vion në datën 27. Atëherë, çmimet që janë për bebat fitues, kemi ndarë në 3 raunde, fëmijët që ecin komadoras, fëmijët që sapo kanë filluar të ecin deri në 1 vjeç e gjysëm dhe fëmijët që janë rreth moshës 2 vjeç, që janë vrapues ndoshta të vërtet sa i takon kësaj moshe. Secili ka vendin e parë, të dytë dhe të tretë dhe ka dhurata për ta, duke filluar që nga bicikleta, duke filluar nga produktet që kanë të bëjnë me mirëqenjen e fëmijëve, ka dhurata kos frutash, pije të ndryshme, ajsa kemi krijuar domethënë bashkëpunime me partnerët tanë. Si vjet ka një veçanti paraprim dhe maratonës së vrapimit, janë të rastishme apo e zgjedhurin ka si t'jen ka që pranë njëra tjetërë? Është zgjedhur që të jetë kaq pranë me njëri tjetrin, pikërisht për këtë që po thoshim pak më përpara, ti ndërgjegjësojnë fëmijët që në hapat e tyre të parë që duhet të merremi me maratona, me vrap, me sport, me të gjitha llojet dhe pse jo t'u angulisim në mendje që në fillim të jetës së tyre. Të regjistruar janë vetëm bebat nga Pogradeci? Jo, janë nga gjithë Shqipëria, edhe nga Tirana, do thosha. Në fakt është maraton unike. Është maraton që zhvillohet nëpër botë, por në Shqipëri është e vetmja. Dhe ka pasur goxha interes dhe ka kaluar edhe përshmëritë që ne kishim krijuar këtë vit. Të nderuar kryetari bashki zoti Lirza Kolli, të dashur fëmijë, të nderuar prindër. Është vërtet një tretditë i veçantë për Pogradecin, masi zhvillohet për herë të dytë maratona e bebeve. Kjo nuk është një maraton e thjeshtë, kjo është një maraton që bën thirrje të gjithë nënave, nga 6 deri në 24 muaj, të jenë prezent në këtë maraton. Është njëkohësisht një falënderim për të gjithë organizatorët, të cilët po realizojnë në një mënyrë të përsosur këtë event kaq të bukur. Unë ju bëj një thirrje të gjithë prindërve, të jenë sa më pranë aktiviteteve fizike me fëmijët e tyre, të rritin të shëndetshëm, sepse ata janë ardhmja e vendit, e ardhmja e Pogradecit. Uroj suksese dhe kalofshin bukur këto ditë. Që të mos rinë bashkë, e të më shastisin kogër me ato argalisjet e tyre. Po, bebi është regjistruar, dhe është era e parë që po e bëjmë të garë, se bebi është 14 muaj. Jemi shumë të lumtur që jemi si vjetë të maratonën e bebeve, dhe shpresojmë që të jemi fituesit, që bebi të jetë fitues. Atmosfera është super, po kënaqemi shumë, Pjeri po kalon shumë bukur, po takon shumë shok, po kënaqe shumë animatorët, vizatoi deri tani, është super. Po kënaqe më jashtë mase. Bebi quhet Pjer Dimashi dhe është 14 muaj.